Tatim paguesit që janë subjekte të mbrojtjes së të drejtës së autorit, duhet që të deklarojnë sa më parë të ardhurat personale të përftuara nga veprimtaria. Ky paralajmërim është bërë nga drejtoria e tatimeve. Me anë të një njoftimi në faqen zyrtare, thuhet se regjistrimi, deklarimi dhe pagesa e detyrimeve lidhur me të ardhurat personale të përfituara është detyrim ligjor dhe për këtë i kërkohet të gjitha subjekteve që të plotësojnë sa më parë këtë detyrim. Kjo masë është marrë nga drejtoria e përgjithshme e tatimeve në vijim të formalizimit dhe shmangjes së evazionit fiskal në zbatim të ligjit nr. 35 datë 31/3/2016 për të drejtat e autorit dhe të drejtat e tjera të lidhura me to. Tatimet kanë publikuar edhe metodologjinë dhe masat e tarifave të shpërblimit të veprave të mbrojtura nga e drejta e autorit në sistemin e administrimit kolektiv, vendimi i miratuar nga Këshilli Kombëtar për të drejtën e autorit. Në këtë mënyrë, sipas këtij institucioni, do të shmangen abuzimet duke vendosur çmime të parësueshme ose të angazhohen praktika diskriminuese të tilla si aplikimi i tarifave të ndryshme për përdoruesit e ngjashëm, të cilët veprojnë në të njëjtat tregje. Tarifat e vendosura janë transparente, çka ndikon në mënyrë të drejtpërdrejtë në formalizimin e tregut, duke siguruar në këtë mënyrë konkurrencë të lirë dhe duke i dhënë fund abuzimeve apo problematikave të mbartura ndër vite.